Përshëndetje, unë jam Jeton Zogjani, kjo është intervista ime 60 sekundshe për Privé. Çfarë roli do refuzoje? Në rol vrashtë kisha refuzuar. A ti ka mbyllur dyje dikush ndonjëherë? E ka pas të pamundur se kam hap vet. Sa herë je rrezuar derisa e ndërtuar si profesionist? Shumë. Kur e shef veten e pasqyr, çka mendon? Më me bë më shumë. A do turpron ndonjë gjë të vetja? Jo. Nëse do mundje, çfarë do bëje ndryshe? Gjithçka që është bë keq. A të paraqykojnë? Shumë. Për çka? Për arritjet. A ke menduar shkruash libër autobiografik? Në këtë kohë jo, po me kalimin e kohëve kur në plakën pak, besoj që po. Para kujt nuk e fare fuqi? Para prindve të mi. A ke ndonjë fobi? Nalësim. Cila e gjë e fundit që e bën para se të flesh? Në telefon, normal, duke po diçka. A ke synime tjera në karrierë? Shumë. A je gjelaz? Në sazët e normalis. A do realizoj skenat të nxehta për ekranet shqiptare? Në rast se veç e lyp nevoja, po. A ke tratuar ndonjëherë? Jo, domethënë jo.